Fakt, pyetja reale është kjo, pse tani? Sepse duke zbërthyer pse tani, ne arrim të kuptojmë edhe qëllimin për cilin është bërë kjo. Po them fillim tezën dhe pastaj argumentin. Qëllimi sipas meje është për t'i hapur rrugën regjimit me votat vjedhurat e Tiranës. Në optikën që nuk është risi për Amerikanët që japin prioritet stabilitetit para demokracisë. Pse? Sepse për ndryshe, Sali Berisha do kishte i pasur këto pasoja shumë kohë përpara. Unë jam nga ta që e shoh të pikturuar Sali Berishën, ashtu si që ne ka pikturuar sekretari shtetit sot. Por, në të njëjtën kohë, kur ne thonim këto gjëra për Berishën, diplomacia amerikane e quante të grusht shteti. Pra në qofë se sot flasim për korrupsion të dukshëm dhe për minim demokracisë, ka dy kryet çështje që Berisha mund të etiketohet me këto. Korrupsionin ngërdec, që përfundoi me 26 vrarë, dhe minimi demokracisë me vrasjen e protestuesve. Pikrisht në këtë kohë, nga diplomatët amerikanë, Berisha quaj grushteti. Dhe ne që thoshim që ky po e çon vendin drejt autokracisë, quheshim celula anti-amerikane. Po. Atëherë, ka këtu një hipokrizi? Pse kjo hipokrizi? Pra pse Berisha i 2011-s që i mirë për amerikanët dhe opozitarët e Berishës ishin të këqij për amerikanët? Dhe ka ndryshuar vetëm fakti i thjeshtë që Berisha atëherë qenë në pushtet dhe amerikanët nuk e mbështesnin si i burt mirë apo burt keq, po thjesht si një pushtet. Dhe atëherë i keq ishte Edi Rama, i keq ishte Koço Kokdhima, i keq ishin gjithë ata që nuk ishin dakord me ambasadorin Narvizu që quante Berishën një burt shteti. Po. Doni tjetër argument? Po ja u jap unë një tjetër argument. Çdo shqiptar mund ta bëj shumë kollaj atë historikun e Sali Berishës. Kur ka qenë më i korruptuar dhe më rrezik për demokracinë Sali Berisha? Në mandatin e tij të parë, kur organizoi zgjedhjet e majit 96, pra që mbyti zgjedhjet e opozitës me gjak, atëherë kur bëri piramidat, mos valli ishte më i korruptuar? Po ky Berish u amnistua nga Amerikanët, erdi presidenti Amerikan George Bush në të vetmen herë që ka shkelur një president Shqipëri. Pse? Sepse Berisha ishte në pushtet. Pra, të gjitha këto vlejnë për një gjë, për të kuptuar sot, a, mund të temi dhe një argument të retë. Sot e ka firmosur sekretari shtetit, por i patë sot në të gjitha mediat, Edi Rama e ka paralajmëruar që në 2019-ën, që ky s'ka më drejt të uthtoj. Pra, ka qenë një vendim, një sekret i ditur nga të gjithë që Berishës ishte ndaluar. Pse sot? Sepse sot ekziston rreziku që opozita të protestoj, të shkund sistemin për votën e vjedhur. Dhe çfarë bëhet? I lëshohet një sinjal opozitës që kshu do të apsonit gjithë në qovë se luftoni pra për demokracinë dhe për mbysni stabilitetin. Dhe këtu për e japë kohë mba tonë se... Amerika është në favor të Ramës. Së po marë më kohë, së po marë më kohë. Cila ishte pyetja? Amerika është në favor të Ramës edhe në këtë rast, me shpallin në grata të Berishës. 10 minuta që fola unë, ti kuptove kaq thjesht lumë si ti. Unë po të them, midis stabilitetit dhe demokracisë, në 30 vite, Amerika ka prevaluar këtë dytën. Dhe kur Berisha ka bërë krime, ka mbrojtur krimet e Berishës. Dhe kur Rama po bën krime tani, po mbron krimet e Ramës. Nuk i intereson atyre kukla e turpshme që qeverisë Shqipërinë. Atyre i duhet thjesht të plotësojnë atë kuadrin e stabilitetit. Po, voton. Interpretim është, realisht, e para është një lajm i keq për një ish president, një ish kryeminist dhe lajm i keq për Shqipërinë. Kjo është e para. Nuk do kisha dëshirë që doktori ta përjeton dhe fundin e ti në këtë mënyrë. Dhe është pashtu i dëmshëm për ne shqiptarët që Departamenti i Shtetit, respektivisht Sekretari i Shtetit, ta dënoi
fundin politik Berishës në këtë mënyrë. Po pse ndodh tani kjo, Baton? Nëse shkojmë në interpretim të lirë, mund të japi 10 argumente. Por po flas tash që për herë të parë zakonisht State Departmenti shpallë si ose bënk si deklarata për ndalimin në hyrje të shumë njerëzve, shumë personaliteteve për arsyne të ndryshme. Dhe ata kodin e kanë kodin e vetë të komunikimit me njerëz të cilët realisht bindesh me politikat e State Department. Dhe nuk pajtohem fare me Bushatin për dinamikën që e krijoi për Sali Berishën ose të krahasoj me Edi Ramën ose me pushtetet e korruptuar. Të se kemi kuptova ku zbie dakord. Ja, po ti tash po ti thon ku zbie dakord. E para është shumë lehtë me kontekstualizu, respektivisht me dekontekstualizu një situatë politike 92-ën, 96-ën për vlerat e demokracisë që kanë ekzistuar atëherë, nivelin e demokracisë dhe nivelin e shtetit shqiptar që ka qenë atëherë. Dhe në asnjë mënyrë State Departmenti nuk do duhej të merrte vendime kaq vështira, kaq të rënda në situatë çfarë ka qenë Shqipëria në 90-2000. Dhe çfarë do gabimi që do të jetë bërë atëherë ka qenë pasojë e një sistemi pasojëçar që ka ekzistuar. Dhe realisht edhe kthimin e doktorit në 2005. Po themi mas luftës, mas krimit, dhe nëse mund të aqojmë amnisti amerikane të asaj që ka ndodhë në vitin 2005, dhe pranimin e doktor Berishës në ekipin e udhëzve ndërkoptar, kjo nuk ka lidhje me ato që thotë Bushati. Për arsye se, kur je kryeministër, realisht edhe po t'jesh kriminel, ose po t'jesh me nuanca të jashtëzakonshme të krimit, politikat e State Departmentit ose të Amerikës janë komunikimi me secilin pushtet që faleminderit. Këtë po të themun.